Tietoim, të lutem, më thuaj pse u ndave me Kiaran. Qa ishte kjo mbi? Duket se humën, i humët pikët. Ho, edhe kjo iku. Iku dhe kjo, qa nodhi më vla? Se u ndave me Kiaran. Po më duket kjo ka ka mërzit ma shumë sunë se të kajt ka ka. Ore shok, ore në tërkom që u ndave. Nuk po të pyt për kapjet e mija. Ska pos naj arsye pse na ndo, po... Thjesht aja ka shku rrugën dhe sa rrugës ta. Oke, mos më thuj që shkaku ishte Denisi.